Festa e flamurit dhe ngjarje të tjera që lidhen me vetë 28 nëntorin po shënohen edhe në Kosovë. Kjo datë përveç 113 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë është edhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari dhe data e daljes publike të UÇK-s, ndërkohë që adresa kryesore e festimeve ishte Prekazi. Për homazh atje shkoi ish kryetari i Kuvendit Dimal Basha bashkë me përfaqësues televizjes Vetëvendosje. Sot festojmë edhe ditëlindjen e Adem Jasharit, komandantit legjendar të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kjo është një ditë festash për shqiptarët kudo që ndodhen, është një ditë e shenjtë për neve dhe prandaj qytetarët nga të gjitha trevat, përfshirë nga Mërgata, vinë edhe festojnë këtu në Prekazin e lavdishëm, një ndër vendet më të shenjta që ka trevat shqiptare. Prandaj qofshim të bashkuar gjithmonë. Nderime në Përkaz bëri edhe delegacioni i Partisë Demokratike të Kosovës. Nga do që të nisemi si kom, nga këtu fillojmë. Nga Prekazi legjendar, nga Prekazi i sakrificës, nga Prekazi i heroizmit, nga Prekazi që është një kujtim dhe një mësim i përhershëm, që atdheu, liria duhet të duhen pa kushte. Atdheu, liria janë para kusht për krijimin e çdo vlere tjetër. Sot na mungojnë shumë liderët tanë të luftës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi, qoftë ky nëntori i fundit që e shënojmë pa ta. Homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz bën edhe veteranët e përfaqësues të shoqatave të dalja nga lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ju urojmë festat e nëntorit, 4 festat të cilat janë këtë muaj. Festa vitit 1444, ngjitja e flamurit në Kryj nga Skënderbeu, shpallja e pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912, datëlindja e komandantit legjendar Adem Jasharit me 1955 dhe dalja në skenë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Përveç zyrtarëve e veteranëve në Prekaz, si çdo vit edhe këtë herë, zbarkuan edhe një numër i madh i qytetarëve nga të gjitha trojet shqiptare për nder të këtyre festave e ngjarjeve të rëndësishme për shqiptarët. Fest pati edhe në komunën e Zveçanit. Në shkollën fillore Isa Boletini në fshatin Boletin është shënuar 28 nëntori me këngë valle.